Të pyes për këtë zotrin që vrau nusen e djalit, nuk e di nëse keni dëgjuar në lajme. Keni dëgjuar? Krim thuhet ai, vetë gjyqësia shumë e keqe mi fjalë, edhe me fe edhe me ligje, me gjitha ligjet ndërkombëtare. Po pra, ju vetë për shumë, si e shikojnë, nëse nuk do ju pëlqenë nuse djalit tuaj, ju vetë çfarë do i thoni djalit? Sepse kjo ishte edhe arsyeja që ai e vrau. Zgjidhje logjike, më thënë logjik, jo me dhonë, jo me absolutisht. Po nëse djali nuk ju dëgjon? Qëse djali nuk dëgjon, pastaj do t'i paguaj vetë djali ato që vetë gjyqësinë ato gjëra. Pra të vuaj djali thua, ti nuk e pse të bësh ti vepër me të tillë. Absolutisht. Djali kom për detyrë që ta këshilloj ta shoh. Djali që ti rrin atë nuk duhet të po të jetë normal, nuk duhet të arrij aty vetë gjyqësinë. Po, në që sa shumë atër i pagun vetë. Shumë falenderit.